Për me klasën e tretë të shkollës në veçare në Leskovik, problem të cilin fiksi e ka ndjekur para një muaj, pse vazhdojnë fëmijët të jenë pa një mësuese? Atëherë, në zbatim të udhëzimit numër 30, datë 12/9/2018, i Ministrisë së Arsimit, Rinis, Sportit dhe Rinis, për numrin e nxënësve për klasë dhe normat e punës mësimore në institucionin e asaj para universitar, në zyra arsimore, është bërë me dje dhe me shkresë të drejtorisë së shkollës, më njëherë pas kronikës, edhe më përpara, që ajo klasë, për numrin e nxënësve që ka, nuk mund të bëjë mësim më vete. Kur u bashkuan klasë? Zyra arsimore ka bërë me dje drejtorinë e shkollës që në fillim të vitit shkollor, që klasa duhet të jenë të bashkuara. Dhe për këtë arsye, edhe për këtë pjesë, unë personalisht, si drejtori i zyrës vendore arsimore Kolonj, kam marr informacion periodikisht gojor që apo procedohet dhe apo zhvillohet mësim aty, drejtoria e shkollës ka garantuar që po zhvillohet mësim duke bashkuar klasën e parë me të tretë. Kur janë bashkuar këto klasa? Atëherë, sipas informacioneve gojore, fillimi i vitit shkollor ka filluar, sipas raportimeve që ka bërë drejtoria e shkollës, ka filluar të jetë i bashkuar. Ndërsa me shkrim zyrtare ka ndodhur në datën 31 tetor. Sa nxënës janë bërë tani e parë dhe e tretë? Un flas në numër të përgjithshëm janë 39 nxënës. Dhe fakti që janë 39 nxënës nuk mund të funksionojnë si 5 klasa më vete. Po funksionojnë si 3. Funksionojnë të bashkuara. Si 3 klasa. Aktualisht aty janë 4. Aty janë 4. Si janë 4? Këtë pyetje përsëri duhet t'ia drejtoni drejtorisë së shkollës, edhe këtë nuk e them as për të shmangur problemit dhe as për të larguar nga problemi. Drejtoria e shkollës Jani Vreto dhe zyra arsimore Kolonj vendosën që t'i bashkojnë këto dy klasa vetëm kur mësuesja e klasës së tretë u largua me dëshirë nga puna. Dhe kjo ndodhi 2 muaj pas fillimit të mësimit. Pra, nisi procesi mësimor në shtator me dy klasa të ndara e më vonë u mor vendimi që klasa e parë dhe klasa e tretë të bashkohen. Në shkollën Jani Vreto janë investuar 720 milion lekë nga bashkia Kolonj. Pra në një institucion ku harxhohen kaq shumë para, për faj të udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, nuk kemi mësues mjaftueshëm për të gjitha klasat. Prej 2 muajsh ka nisur procesi mësimor. E këta fëmijë nuk po shkojnë në shkollë. Askush nuk po bën diçka që ato t'i rikthehen mësim.